Bismillah Rahman Rahim, në emër të Zotit, Mëshirusit, Mëshirbërësit. Të nderuar vëllezër mi klerik, mu i ban dhe dashamirës të rrugës të qelur 800 vjetë më parë nga Haxhi Bektash Veliu në gjithë trojët tona shqiptare, po dhe në gjithë botën mbarë. Të nderuar të gjithë ju, që në përshekur për mes prushit të tarikatit, mbajtë në gjallë për të më të vleshme, devocionin pa fund dhe Zotit të lartë, nga lindjan përëndim, nga shkëndetirat e aziatike deri në Australinë e sotme. Sot, në këtë dy, për të parën herë, pas 800 viteve, ne do të jemi bashkë fizikisht, nuk do të mund të shtërëngojmë duart së bashku dhe do në mungojë të rezët e mëdha të kuvendit dashurisë që në ka falë besimi një një mrekullushëm. I mëkuar me qumshin e fjallëve turta të burit të trim dhe të shuar Imam Aliut Aleyhis Salam. Ja, që jeta njerëzore u gjend ka kaq papritur e pakujtuar për ballë rrezikeve të tilla. Ja që jeta na duhet të mbyllim brenda shtëpive tona dhe të ndjekim plot akt çdo me njerëzit vëllezëritan anë kënd botës, pavarësisht ngjyrë kanë, gjuhë flasin e kujt feje apo besimi i përkasin. Duke qenë krijesa të një Zoti, vetëm padyshim çdo e prekur nga Covid 19 që largon nga kjo botë, ne na trishton të gjithë të gjithëve, të lutemi që shpirti i tij të prehet në mëshim. Veçanërisht sot në rrjetet e frikshme të kësaj tragjedie njerëzore, më erdhi ndërmend disa rreshta të famshme që Imam Aliu alayhis salam prisi besimtarëve transmetoi sheku më parë. Lidhur me përkohshmërinë e kësaj bote, ai do thoshte: mos u mashtroni kjo botë, si kundër mashtrohet ata që ikën. Përpara jush ata që mëkoheshin me gjërat e përkohshme të saj, që nxirin fitime nga mosufilja e shtirëve saj. Banesa atashmë të tyre e shdruan në vare dhe pasurit të tyre trashëguan të tjeret. Ata tashmë se din se kush u shkon për vizit në banesën e përjetëshme. As u bëjnë për shtype lodhët që derën për ta, dhe as u përgjigjin do të tjeve që vinë nga bota ku ishin. Prandaj hapë në sytë dhe runë në këtë botë mirisht ka që gënjeshtët. Kur thash më lartë se për të parën herë pas 800 vite nuk do të jemi bashkë fizikisht, dikush me drejt do të më pyesë. Po në vitet 1967-1910, a nuk ishte një njëjta gjë? Kësaj pyetje me gëzim të thellë në shpirt do t'i përgjigjem. Jo, nuk ka qenë njëjta gjë, sepse ndose ajo kohë e mbrapsht mohoi vetë Zotin, besimtarë shqiptarë dhe bektashitë devotshëm, ilegalisht i kryen rritet, ju falën krijuesit, kërkuan ndihmën e baballarëve, të atyre që këshin lënë këtë botë, po edhe të tjere që u të hishin plot guzim si dhe Dea Meti dhe Dervish e Shati. Shumë shtëpi tonat u shdruan në mejdanet e qeje. Në ne vazhduan të falim së bashku të lutemi të për cilin e fesë bektashane nga sofra në sofr, nga kryer në vlorë, nga dripe malakasë, nga gjekohën dhe lbin, e të tovë. E me gjitha të, vëdhës të mi, 22 mars i sotëm, nuk do të ketë vënd për likështi. Ne do të festojmë, ne do ndërojmë respekt më të thellë datlinë e Imam Aliut, pranë të rrezat tona të dashurisë familare. Familje biologjike ka mbetur në tarikën tonë, po aq e shenjtë dhe bekuar sa ajo shpirtërore, duke përcjellë jo thjesht historinë e vërtetë të një besimi, por vetë substancën e dashurisë njerëzore. Si rallë kush në historinë fetare të Islamit, këto dy familje kanë bashkëluftuar të pandara në rrezikët përpjekjet e luftrash gjithfarë llojesh. Ne do të ulemi sot në sofrat e muhabetit me pritëtan, me ata që na mësuan të parët rrugën e të qeve, që na falën për dervishët e baballar, që kur na nisën udhët e gjata e të vështirët të jetës na thanë: dritë ju bëftë Haxhi Bektash. Ne do të ulim me fëmijët tanë dhe do të përcjellim mrekullisht çdo gjë nga pritit tanë, sepse koha fizike shpeshherë na detyron të nxitojmë, por jo të harrojmë. Ne gjithsesi edhe kështu të ndarë fizikisht prej kësaj mortale njerëzore, do të jemi bashkuar shpirtërisht sot e botë në udhëtime e gjatë për tek haku, për tek vlerat e përjetshme njënore dhe njëzore, për tek burimet e pashteshme të libetit. Ne do lutim sot bashkë pranë familje tona, që Shqipëria jone vogël ta kaloj sa më lehtë të tragjedi njëzore, duke dhërë forca dhe shpresë të sëmurve, ndjeshmëri dhe vullnet armatës së mjekve dhe infermjeve, qetësi e përdëllim në të tjerve. Ne do lutemi që politikanët tanë të kuptojnë më së fundi se dhe ata janë njerëz krejtë zakonshëm, se i do t'japin llojëri përpara Zotit, së të marrë dëshkim në mirëtuar për ti, sa herë që kërkojnë të pasuron, duke lënë në mëshirë fatit jetën tona njerëzore. Mirë këta në të dy botët. Ne do lutim sot së bashku që rinia shqiptare
të mos lërë vatanin, të qaj male dete, për një jetë më të sigurt. Sigurisht ne dim që është e drejtës e cilë të vendosë për jetën që ka për para. Ne jemi të dëgjeshëm se ka të drejtë njërzore, është në substancë një arritje e kësa shëgjërie, por e lutim pikërisht se përvoje këtyre 3 dekadëve, ka rëfyë se shqiptarët e lërguar, janë gopër me bukë, po shpirtin përvazhdojnë të këtë bosh, se shpirtin të abushin e mbajnë gjallë kujtimit e adheut, prindëve, motra dhe vëlleze. Një peme shkur në toka vetë, asnjëherë nuk ka për të pasur rojnë të shëndoshën në tokën e huaj. Ne kemi një vënd që ne ka bekuar Zoti, por na e vërafëroj robi. Ne kemi mundësi dhe kohë për të reflektuar të gjithë, kundet kësaj plage që shumë të tinzarë dhe pabesë këtë vitë 19. Motra dhe vëllezë bektashan, le të festojmë, le të lutemi, le të mbushë tavolinët me begatit e dashurisë shpirtërore. Sultan Avruzi na largovë zotë keqe dhe na sjetë paqe në shpirt e begatit në shpitona. Por qoftë paqe e shrim në shdo shpirt e shtëpit helmuar në gjithë botën. Jemë vëllezër në këtë copë tokë e qjellë që na ka dhuruar Zoti, dhe të gjëmë zërën e ti dhe të mos rendim pas fitimet të gënjeshtër, duke rënuar dashur dhe pa dashur harmoninë në cilën ai na solli me këtë botë përkohshme. Qofshi ditë, Zoti ju bekoft. Amin. Fjalët e profetit tonë të madh Hazreti Muhammed a.s. që ka thënë në hak të kryetarit shqiptarëve Hazret Aliut Qerimullahu Vexhe. Si Ari Gjo Ali, gjallëria dhe vdekja jote është me mua. Dashuria e Aliut është shpëtim nga hipokrizia. Dashuria e Aliut është shpëtim nga skëtera. Dashuria e Aliut është një bamirësi që asnjë fajs mund ta shlyej. Dashuria e Aliut ha fajs si zjarri që ha drurin. E drejta e Aliut me këtë komp është si e drejta prindërve me fëmijët e tyre. Më i miri vllazërisimi është Aliu dhe më i miri xhaxhallarëve të mi është Hamzai. Zotëria dhe i pari arabe është Aliu. Aliu është vllai im në këtë botë dhe botën tjetër. Aliu e biri Butalibit zotron sekretet e mia. Aliu është prej rënjësime dhe Xhaferi është prej degësime. Aliu është e beja diturive të mia. Si unë që jam i pari këtij kombi, është Aliu i pari ti. Ai në trupin tim zëvendin e kokë. Aliu është dukë derdhe mia. Aliu plotëson premtimet e mia. Aliu është prej meje dhe unë prej ti. Dhe ai është i pari çdo besimtari. Aliu është pjesëtues i skëterës. Aliu është më i preferuar njerëzis, kush dishon për të, është i pabesueshëm i Zotit. Aliu është prej meje dhe unë prej ti. Derdhe mia unë dhe i paguajmë. Aliu është besimtar si mbretëresha e bletë. Aliu duken parajë si ylli i mëngjesit. Aliu fund e kryesh plotësojnë besim. Aliu është Zoti i auzit tim ditën e gjykimit. Aliu dhe antarët e saj janë fituesa ditën e gjykimit. Aliu është i pari gjykatës dhe i bedi shkëndusi. Aliu është i pari të drejtë dhe vrasit të pabindurve. Para thënë e fletës besimtarit është dashuria Aliut. Lajmëroj se ai që do Alin për atit për të hynë parajës. Ai që dëmton Alin ka dëmtuar mua. Ai që urrën ribetin tim është hipokrit. Ai që ndalë prej Alin është ndalë prej me, dhe ai që ndalë prej me është ndalë prej Zotit. Ky është Aliu që mishi im është mishi ti dhe gjaku im është gjaku ti. Mos e urrën Alin se është bashkuar në fuqinë e Zotit. O Ali do të apsosh pas me, po mos lufto. O Ali Zoti ma ty dhe parëshin tënë ju ka falu. O Ali ti mas me zhjithë kompitim kompitit e tyre. Lumë ti dhe ata që të mërëtojnë dhe dëshërojnë ty. O Ali i mirëbërës dhe bujarë. O Ali nuk të dëshërojnë ty përvesë e besimtari dhe nuk të rëndë ty përvesë e i pabesuari. O Ali, ti zëvëndin e qabesë. O Ali, do të lajsh trupin tim dhe të paguash borgjin tim. O Ali, i ezotus të këtë botë dhe në të botë. O Ali, ju porosis si lumin me arabët. O Ali, ti dhe antarët e tu dhe dhe gjithmonë në uzurin tim. Unë jam i pare djemit ademit dhe Ali është i pare arabe. Unë jam friksusi dhe Ali është tregusi rrugës drejtë. Unë jam shtëpia e diturisë dhe Ali është porta e saj. Unë jam qytet i diturisë dhe Ali është porta e tij. Unë dhe Aliu jemi prova e Zotit në rrobat e tij. Unë dhe Aliu jemi prej një peme dhe njerëzia janë prej një peme të ndryshme. Për tre persona më ngjet parasi, për Alin të Bilje Butalibit, për Amari të Bilje Jusit dhe për Selman Farasin. Unë jam qytet i diturisë dhe Ali është porta e tij. Ai që do diturinë të drejtohet portës. Ai që nuk do të mirë në Aliut, nuk do të mirë në time. Ai që do të mirë në time është pabesuar. Ska të drejtë njëri të hynë faltore pa pastruar përveç me edhe Aliut. Mos dyshoni pra Alin, se është më i rrepti në besimin e Zotit. Më i ditur komentim, mbas me është Aliu. O Zot, nderoj atë që nderon Alin. I pari që u falë mua është Aliu. O Ali, ti je më i respektueshëm i tyre. U falën në ëngjit për mua dhe për Alin 7 vjet para se të lindin njerëzit. Shembulli i Aliut Kur'an është sikur le vallahu. Po të mos ishte krijuar Aliu, Fatimeja nuk do të kishte bashkëshort. Çdo profet ka pasur zëvendës dhe trashëgimtar. Aliu është zëvëndësi dhe trashëgimtari im. Aliu është me Kurani dhe Kurani me Alin. Janë të pandarë dhe sa këte në haus.
Ai që kënaq me dhurinë Ademit, me kuptimin e Nuhut, me karakterin e Ibrahimit, le ti drejtohet Aliut të birit e Butalipit. A nuk jam unë më i zgjedhur besimtar i parë atij kombi që jam unë dhe Ali është i parë ti. Kush do Alin ka dashur mua, kush më do mua ka dashur Zotin. Dhe kush urren Alin ka urrer mua, e kush më urren mua ka urrer Zotin. Kur vi dita gjykimit të përgjithshëm do thirrën në mes i fronit hyjnor. O Muhammed, sa të mira keni bërë atit Ibrahim dhe vëllait Ali. Qendresa dhe rezistenca Aliut në përpjekjet e ndjekut janë më të vlefshme se vrapet e kombit tim ditën e fundit. Agji do të përfitoj nga detyria e Ademit, nga bindësia e Nuhut, nga urtësia e Ibrahimit, nga seriositeti i Musait, nga fjala e Isait, le të drejtohet Aliut të birit e Butalipit. Përmendja shpeshherë Aliut është një falje ndaj Zotit. E drejta është me këtë. Këtë fjalë ka thënë profeti duke dalur me gishtin Imam Alin. O Zot, ndihmoja që ndihmon Alin. Ai që më beson dhe më vërteton mua, e ta pasoj Aliun dhe ta besoj. Se besimi i ti është besimi im, dhe besimi im është besimi i Zotit. O Ali, ti e i pari pas me që do rëkash në portë e parajsis, dhe do të hysh pa llogari. Natën e miraxhit tek Zot, më than këto tri gata për Alin. Është i pari muslimanëve, kryetari të bindve, udhërfesit lumturve. Zoti i madh për ditën burrë të një për Alin. Inteligjenca u pjestuar në 10 pjesë, 9 pjesë ka Aliu dhe një pjesë gjithë njerëzia. Të parë që do të hynë parajsë janë këto grupe. Unë, ti, Hasani, Husenit, pasrinit tonë, bashkëshortet tona, antarët tonë të së djatë dhe së smajtës. Po të jetë se toka dhe qëjtë vjenë në balansë për përshim, përshonë më shumë besimi Aliut. A që vdes me uredin Aliut në zemër, vdes i pabesushëm. Shikimin në fytyrë Aliut është një falje. Qëndrimi Aliut në luftë me amrin të birin Abdullat është më i preferuar nga falje gjithë kombit tim ditë në fundit. O Ali, Zoti i madh, ju ka pajisë me cilësi që nuk e ka njëri në botë, e cila është mos lakmia në shjetë e kësaj bote, që kjo nuk përfitojnë gjë prej teje. O Ali, sikur gjithë njerëzit përfitojnë cilësitë e nevojshme për të ofruar te Zoti, ti me cilësitë tuaja ke kaluar ata, pasi ke përfituar gradat më të larta në këtë dhe atë jetë. Zoti i shëmbullën Aliut bile Butalipit të parën pastruar nga mëkatet si një kulluar. Ai që do Ali me zemër ka një të tretë shpërblimin të kombi, ai që do Ali me zemër, me gojë, me trup ka gjithë shpërblimin. Ai që vdes me dashurinë e libetit tim, vdes dëshmor. Ai që vdes me dashurinë e libetit tim, vdes i falur. A që vdes me dashurinë e libetim, vdes besimtari plotësuar. A që vdes me dashurinë e libetim, e paralajmërojmë engjëjt e vdekjes pjesëmarrë të tij në paras. A që vdes me dashurinë e libetim, dërgohet parajsë me ceremoni si dërgohet nusja të bashkëshortit i saj. A që vdes me dashurinë e libetim, i hapen dy dyert nga parajsa. A që vdes me dashurinë e libetim, varri i tij bëhet vend vizite e engjëjve. A që vdes me dashurinë e libetit tim, vdes në rrugën time. A që vdes me urrëtinë e libetit tim, vjen ditë e gjykimit para publikët duke patur shuar në ballë i larguar nga mëshira e Zotit. Unë jam i fundi profet dhe ti Ali je i fundi më këmës. Mbas me do të ngjas një grindje, po ju mbani anë Aliut, të birit e Butalipit, sa ishte i pari që më besoi mua dhe të jeti i pari që do të më përfaqësoj ditën e gjykimit. Ai është besniku më i madh dhe është më i dalluar i këtij kombi. Ai është mbreti i besimtarëve, kurse pasuria është mbreti i fqijave. Ai që do Alin në gjallëri siguron Zoti në ditën e fundit. Ky është Aliu i pari besimtar i njerëzisë dhe i fundi besnik qëndrues në rrugën time dhe i pari që do të ngrihet në ditën e fundit. O Ali, ti je më këmbësim, lufta jote është lufta ime, qetësia jote është qetësia ime. Ti je imam dhe ati 11 imamëve, të cilët janë të pastër pa fashën. Në mes tyre është Mediu, i cili do të mbush tokën me drejtësi me bindje. Mirë ai që urren ju Ali, një person që dashuron ty dhe bitë tu, po i të zotë futen në vargun tënd dhe të bive tuaj dhe merr pozita të larta. Ti o Ali je pjesëtuesi skëterës. Të dashit tuaj i fut në parajs e kundështarët në skënder. Ali u qyteti rrugës së drejtë, ai që hyn kalon dhe ai që largohet humbet. O Ali, unë jam qyteti rrugës, ti e porta. Mashtrona që thot se ka hyrë në port, pa kaluar, ka hyrë në qytet pa kaluar në port. Unë jam qyteti parajsës dhe Ali është porta ti, a që do parajsën ti drejtojt portës. Ali është prej me dhe unë prej ti, miqi ti është prej miqi tim, gjaku ti është prej gjaku tim. A ndaj me zëvundin Harunit të Musajt. O Mirselime, dëgjo dhe shmo se ky është Aliu i pari muslimanëve. Ai që lufton Alin, ka luftuar Zotin. Aliu është prej meje si vetja ime. Ata që bindin atij, janë bindur mua. Urrëti i Aliut është një faj që asnjë pendim ose bamirësi nuk e shlyen. Mevlud i Ali. Sot është dita që ka lindur flamurtari i Metit, më i madhi shintori i Metit Muhamedit. Ndonë se ne në syrin tonë, tani më se shojmë gjallë, po është pranë për herë pra ta që kanë madhë. Ali Zoti e krijoi që kurse krijoi dritën, para se miljarde yje në përqiej vërtitën, para se miljarda yje vërtitën në përqiej, para se Ademi gjakut i parjedhur në përdej.
Perëndria urdhëroi që në botën e miruar le të zbres aliu ti si një frymë shitëruar dhe të sjellë kësaj bote bukuroshën pranverë që ta ngjallë atë gjikohë e kathare ka thyer. E kështu aliu zbriti me dhurata që nga qielli, i pajisur me të mira e ngarkuar me rrezë dielli, e u qenë fletë lule, lulzoi bota mbar, që të shohim Perëndin gjithë ata që se kanë parë. Zoti Zoti që është fal, në anudim të vemi tutje, ki mëshirë dhe i prano këto lotje, këto lutje. Gjithë lavdit dhe salavatet, i adhurojmë pejgamberit dhe alimit e zajt, dritë e dritës manshelit. Në fytyrë të pranverës, në fytyrë të një xhanani, shihet mirë Perëndia, po ashtu si do xhani. Qelet fleta, qelet lulja, qelet tjeta në banë, kështë aliu vetë dhe i thonë në vruzë sultan. Se sa eme që i danë në të burra me iman, duke nisur nga demi, gjitha ta që shkone banë, shaj merdan, sefi jes danë, haqimi hikmillah, la ila illa dha muhammedur rësullullah. Ne u farim të dyve, me një shpite zjarë flak, ne u jemi balë të plurë, mas jemi hake sak, le të duken dy veta, po që zure nga të zësh, kush ka sy me shtatë zjarë, ju të dyve u shenjesh. Urdojnë madhi zotë në thotë e jona fe, që të linë shaurin më i madhi alife, e kështu në linë prisi, në qas dhe veranisi, pa që dhe të solis me të mira paraisi, pa që dhe të solis teme teme bukurira, me të mirë dhe me të mira, me yrira bukurira, gjithë mirë të eva Allah, dhe kështu Allah Allah, falet zogu në përdega dhe dervishin të gja. Në gjdo deg një minë berë, në gjdo pev një faltore, vine falen zogje zoga madhëri synore, në një zogë një fakir, në një sjepe i të birë, buqet vale një ashku me detja i madhi pirë. Ja Ali, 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 ja Hasan dhe ja Hasen, o t'i ashku t'i flakë, që në zemë po në zjenë, shenëtorët rrëtull juve bërë flutur, ju si drita në sy brënda, si bërtham në zëmër futur. Ka ndaj një re zezë, i ra djeli pas e pas, raminurin aliut, kuj ka tili qerbelas, kuj ka tili qerbelas, mote jetë në ka plakosur, sa në vete buza prapa, qaj me s'ka të shosur. Në ta bani li bedit, le t'jemi hiqë të botë, le të dërlit lotit për imamët, kure kur nuk vete kotë, kure kur nuk vete kotë, lotit dërën me i danë, ja Ali Mirëza, ja Jusene, ja Samë. Zotë sot që është i falë, pa në thua si dhe qysh, si ku zonë dhe libisi, ku në rëdheje zëpusi, si ku zonë dhe lëmavia, dhe jezidit të ratorë, dhe vëdorë me dritë të tënde mi flamurin në nërë. Si mavia dhe jeziti, ja katili, birkatili, valkatili nuk ndohet, a jetë hynor të alili. Një i blisë, shok i blisi, fej i blisi, fare i blisi, së mund të madhet kur e kur me flamura paraisi. Si prandohet ca fetar, musliman të qërolisur, thonë mavia u ka bua, prandaj s'duhet lanetisur. Kjo është një shqyur që është edhe dreqin me laqe, për të tjilë pjanë më kati, s'kemi vëndën të qe. Të këtit më katare, si që asë vëndi dhe kujë vëndi. Toj be e rabi, luaj e vëllan nga vëndi, dhe me ashke me një jasë, të kujtoj ma liun edhe, në të bani e libedi, le të bijem të gjithë për dhe. Urdhëroj madhi zotë që të linë me qe, më e madhe shintore, më e madhe me laqe, më e madhe buguri, buguri hynore, fati me zera e shend, dite, dite hynore. Kujezojnë në këtë botë, kujezojnë në parajsë, dore saj është që lullet në ajnisë e qëndisë. Qani lullet, qani fletë, qani zëmër mes për mes, aty brënda gjenë fytyrën e Hazreti Fatimes. Fatimes zera e shend, ajo ishte asur si ishte. Edhe sot në parajsë, qëndisë lullet në lullishte, si pasurit hak të atit, ju përgjigja liut lepe, pas, pas të ndaj i mbëllësit pa i para të gazepe. Nuk i para të gazepe, gjitha to, zot o zot, e kush mund të tregoj ato vajgje vaje lot, pra dervishi përvëluar, gjenë prak të hajretit, është dhe mbetet robisaj, shërbëtori e lbedit. Kur bërkoha shi e djel, në që është falin që merë, ky që merë me 7 gjyra e ka emrin në lyver. U lyveri e valla, është një brez një kogja brez, është kujtoni përvëllonjës, ishë shenjë të spatimes. Thot të urati, thot unë gjili, si do mos kurani në yun, Zoti botë dhe kërjojnë, duke thënë vetëm qynë, do me thënë vetëm bëngu dhe bëngë këta qej, gjithë si atej me tej, gjithë uje me gjithë djej. Më së fundë vetë Zoti, si një nushë një skatë të sosur, erë dhe u fundë në zëmrin e një riu të pësosur. Ku që digje zëmra zjarë, kush ka malë dhe do të asho, kush ka shtymë në 7 drita vetë vetën e ta njo. Kur në pysin e fakiret, ku e si do shive Zoti, ne i themi e vala, mu në pikë të një loti. Atë Zoti një qast, me miljarda po të thur, atë robje gjenë brënda edhe një kokër grur. Ashtë ku do dhe ku doherë, ne e kemi parasysh, nuk është punë një fekiri që të temi si e qysh. Vetë dim që a ishtë pa fillim e pa fund, lahe, lahe, lala, edhe eshte mosë të tunë. Perëndia që në duket po që shivit madhërisht, me që ka bërë e që ka kryuar në ka folur dhe mshurisht. Në ka folur dhe mshurisht, a që sa duhet e sa desh, ne fakirë të vala, ne e kemi vath të vesh. Për me zgojë së Ademit, të Ibrahimit, të Musajt, për me slotit Daudit, për me lotit të Isajt, për me sfjallës hake sak, të Muhammed Musafajt, u zbulua e vërtete e alimër të zajt. Për me zgojë së Resulit, kaloj frime shenjë të hak, kaloj pika pikërisht të aliu flakë e fillë.
nga liu flakë fill, me të gjbir me të lil, deg më deg, e flet më flet, trënda fil më trënda fil. Te Hasani, te Hyseni, dete Zinel Abedini, frymëzuar nga Perëndia, ne nga prisi këtë dini. Dorë pas dore, gojmë pas gojët, imam 12, u zbulua e vërteta me gjithë prisin e vërtet. U zbulua e vërteta e vërtetit, u zbulua qelësi jetës dhe qelësi gjenetit. U zbulua e vërteta e më të mirëve insurgjin, me zahir, me batin, me amentu, me amin. Pra urdojë madhë Zotë, u të hurlala, haledin. Zotë o Zotë që është i falë, na nuk dim të vemi tutje, ki më shirë dhe prano, këtë lotë këtë lutje. Gjithë lavdit dhe salavatet, i adhurojmë pejgamberit dhe alimur dhe zajt, drejt e ditës mansherit. Me emër Zotit të plot fuqishëm. Të falem o Zotë që këtë ditë ke bërë ditë gëzimi për gjithë kreaturat në këtë planet. Me linë e dritës shkëllqyre të alimur dhe zajt, në qabene madhnushme, luani unë i vërtet, mbrojës i rrugës tënde, shkatrimtari të pabezve, përfajsu si ju në gjithë faqin e dheut, i pajisu me cilësit dhe dritë hynore, për hitë të ti dhe vërës ti dhe të tërshkimtarve ti, o Zotë, falë në gabimet dhe të merët paqëllim, shpëtoje gjithë njerëzim nga frika dhe të merët. Bëjo Zotë të linim bura u dhejës të mirë që të qeverisim e dresi në mes popëve dhe na bëjnë besnik të pandar nga dritë e alimit dhe zaj, nga jo dritë që ti vedhë o Zotë me madhërin tënde e ke jeshuar dhe shindruar, o shëntor, o shpëtimtar, o bujar, o i bindur, e i kuluar, o bashkëshor të dritën së Fatimes, o trashëgimtari profetit e flamurit ti, o zonusi diturive të dukshme dhe të padukshme, o shkatrusi fortesë e berit, o mbrojsi të gjithë në ditën e gjykimit, o zotrusi bukurisë dhe pjekurisë, o zotrusi autoritet dhe seriozitetit, o ati Hasanit dhe Hysenit, o ati Dheut, o dritë e shëndërisë dhe së vërtetës, o ti që preqedës bitë e lavdrimin lafeta i la ali, me përlësit falin dhe të lutim, mos të ndaj nga dita jote dhe bëj që gjithë njerëzia e merituar nga linjën Perëndim të shtrohen në flamurin tënd, që është paqja, liria, bashkimi dhe vazhdimi për gjithë. Pa mëshira jote rëndof mbi ata që duke ditur trahtojnë dhe shkelin ligjet dhe traditat tua. Pa mëshira rëndof mbi ata që për egoizëm të rrizojnë dhe mbysin gjak njerëzin. O dritë shëndërisë, i pajisur prej vetë Perëndis, me gjithë në këtë gjithësi, ndimtar dhe flamurtar dhe zëvënd si profet Muhammed, drita 12 imamëve dhe gjithë shëntorët në botë, me përrusit të falimi, për njerëz dhe miruar dhe bekët, të mbetur mes të udhe pa plangë pa shtëpi, për bonjakët, jetimët dhe mëmë atyre, Zoti i dhënë përdëllim dhe i bekoftë, për lumturinë e njerëzisë të pajtuar nga lidhja me Perëndim dhe për dashurinë e tyre, Zoti i bekoftë, për Shqipërinë dhe shqiptarët, Zoti i dhënë vllazëri të fortë, lulësim, mbarësi në çdo punë, bekati, shëndet, fuqi të fortë, karakter të patundur, nderi, miqësi dhe gjithë këto, Zoti i bekoftë. Për lavdin, shëndetin, jetën e gjatë dhe lumturinë e kryetarit të Republikës së Shqipërisë e për vetë atij të mbara, Zoti i bekoftë. Për lavdin, shëndetin e forcën e rregullt e ushtrisë shqiptare dhe forcat e saj, Zoti i bekoftë. Për shëndetin e adetarëve vërtet, shkrimtarëve dhe pedagogëve dhe ditën e punës shtetit që punojnë për lulëzimin e Shqipërisë, Zoti i bekoftë. Zoti i bekoftë Shqipërinë, Zoti i bekoftë gjithë shqiptarët kudo që janë. Amin.